E kisha pyetje për zotin Gashi, a ke dëgjuar për këtë, se është kërcënuar për të shkarkuar dhe është detyruar dorëhiqet? Tani dhe generali mbron pozicionin e vet, detyra e tij ka qenë atashe që na ka nderu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që unë pa e njoft kam bërë dhe shkrime rreth qëndrimit të tij dinitoz atje, dhe ashtë për të falëndëru, kemi pas rolla tashe të tillë ushtarak që na kanë zbardhë fytyrën, por pyetjet që po i drejtohen këtij është e pamundur me marr përgjigje. Tash pyetjet që i drejtohen generalit, unë t'jap përgjigje. Ka pas një konflikt të madh mes generalit Rahman Rama dhe ministrit të mbrojtjes. Konflikti i parë që ka fillu, ose konfrontimi, ose fërkimi i parë që ka fillu, ka qenë me rastin e vizites të ministrit të mbrojtjes, zotit Mejaj, në forcat e sigurisë të Kosovës, ku ky kishte ardhur në kazermë. Në kazermë me një grup policësh si truproje. Edhe generali Rahman Rama i thotë që po më vjen keq ministër, po ke harru cilin institucion je duke e vizitu. Dhe ushtria është gjithmonë të paktën një grad ose një katran, që shtojmë ne, mbi policinë. Dhe i thotë që nuk e pas nevoj me morë gjithë ta truproje. Pak i thotë si me shaka, pak seriosisht, po këtu fillojnë ato fërkimet. Fërkimet pastaj kanë vazhdu në vazhdimësi dhe ma e fundit ka qenë urdhëri i ministrit të mbrojtjes dhënë generalit të Rama për ngjyrosjen. Pra urdhër ka pasur urdhër nga ministri i mbrojtjes për të ngjyros mjetet motorike me ngjyrë bojqilli, me ngjyrën e njëjtë të policisë, të kaltërt, dhe këto mjete motorike me u përdor të lindura në pjesën veriore të Kosovës, në pjesën veriore të Mitrovicës. Generali Rahman Rama, duke ditë që në marrëveshjen mes Amerikanëve, Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe qeverisë të Kosovës, ekzistonte një klauzulë në cilën thuhej që këto mjete mund të përdoren vetëm në rast agresioni, në rast se Serbia ose kushdo qoftë sulmon Kosovën, por nuk mund të përdoren kundër qytetarëve të Republikës të Kosovës. Dhe ky e refuzoi këtë urdhër, sepse këto mjete po dërgoheshin kundër qytetarëve të Republikës të Kosovës në veriun e Mitrovicës. Dhe pastaj dhe ambasada amerikane ka dhënë mbështetje të madhe generalit Rama, dhe këtu ishte, domethënë, ai kulmi i konfrontimit. Unë, pra nuk është dorëheqje, kështu e thonë. Nuk është dorëheqje. Ka mundur edhe të shkarkohet apo jo? E sigurisht, dhe unë kam kërku, besoj nga pakt publicist që para disa ditëve kam kërku zyrtarisht që në qoftë se kryeministri Kurti donë me e mbajt atë linjen e fort të marrëdhënieve ushtarake mes Brukselit e sidomos Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Kosovës, duhet të shkarkoj një ministër të tillë i cili është sjellë në mënyrë foshnjore, është sjellë si axhami anglisht që thonë, dhe u dosht me e shkarku ministrin e mbrojtjes.